Kabinetit qeveritar, Blau Konjufca, zëvendës kryeministër i parë dhe ministër i punëve të jashtme dhe diasporës, Andin Hoti, ministër për punë, familje dhe vlerat e luftës shqiptare, Lulzënia Gjiu, ministër i digitalizimit dhe administratës publike, Saranda Bogujevci, ministre e kulturës dhe turizmit, Fitore Pacolli, ministre e mjedisit dhe planifikimit hapësinor, Mimoza Kusari, ministre e industrisë, ndërmarrësisë, tregtisë dhe inovacionit, Blerim Gashani, ministër i sportit dhe rinisë, Dimal Basha, ministër i infrastrukturës dhe transportit, Armen Muja, ministër i bujqësisë, pylltarisë dhe zhvillimit rural, dhe Rasim Demiri, ministër për zhvillim rajonal. Shërbimi ndaj Republikës dhe qytetarëve me punë e zellë, nder dhe përkushtim është privilegji më i madh që do ta keni dhe do ta gëzoni nga këto ulse këtu dhe nga zyrat tuaja. Mësimet që kemi nxjerrë përgjatë mandatit të kaluar dhe përvojën që kemi fituar së bashku me ekspertizën dhe dijet tuaja profesionale më bëjnë besoj se ky kabinet i ka të gjitha parakushtet që të jetë kabineti qeveritar më i suksesshëm në historinë e re të Republikës sonë, që shumë shpejt i mbush 18 vjet. Ju uroj secilit dhe secilis për detyrën, pritjet që qytetarët kanë nga ne janë dëshmi e vetë standardit të cilin e kemi vendosur vetë ne, të cilin duhet ta nderojmë dhe ta përmbushim çdo ditë. Jemi mbledhur qysh në ditën e parë të punës për të miratuar një listë të marrëveshjeve ndërkombëtare që po presim për një kohë të gjatë miratimin në Kuvend. Në nëntor të vitit kaluar, Kuvendi i Republikës u shpërnda pa u votuar plani i rritjes Bashkimit Evropian në vlerë prej 882.6 milion euro dhe 3 marrëveshje me Bankën Botërore në vlerë mbi 120 milion euro, duke rrezikuar përfitimet nga ato. Me Kuvendin e legjislaturës së 10 të konstituuar dje dhe me votën tuaj sot, po i japim vendit një mundësi tjetër për të ratifikuar këto marrëveshje ndërkombëtare në Kuvend. E sot po e riprocedojmë në Kuvend edhe projekt ligjin e buxhetit për vitin 2026, të cilin e patëm miratuar në mbledhjen e 31 tetorit të vitit kaluar. Duke mos dashur që të përsërisim të gjitha detajet e prezantuara në atë mbledhje, po ndalem vetëm në disa pika të shkurtra të cilat e karakterizojnë këtë buxhet. Është buxhet me vlerë prej 4 miliardë euro, ku për komunat e Kosovës parashihen 867 milion euro. Ky buxhet e përmban edhe pagën e 13 për punëtorët e sektorit publik që paguhen nga buxheti, pagë e cila do të paguhet sapo të hyjë në fuqi ligji i buxhetit. Ky buxhet gjithashtu përmban edhe ndryshimin e nevojshëm që mundëson rritjen e shtesës për përvojën e punës nga 0.25% në 0.50% për 15 vitet e para. Pra, dyfishim i shtesës që reflekton përvojën e punës. Gjithashtu, buxheti parasheh edhe shtyrjen e afatit për zbatimin e shkallës progresive të tatimit në pronë, ashtu që ndërkohë ta miratojmë ligjin e ri të tatimit në pronë në konsultim me komunat e vendit tonë. E pas konstituimit të Kuvendit dhe zgjedhjes së qeverisë në brëm, tash jemi në hapin e tretë, votimi i buxhetit 2026 dhe marrëveshjeve ndërkombëtare. Por sa të përfundohen këto, jam i gatshëm që nga nesër të fillojmë kontaktet dhe diskutimet me subjekte tjera politike për çështjen e presidentit. Si kabinet qeveritar, do të shihemi shumë shpejt në mbledhjet e radhës, në mbledhjet e rregullta të qeverisë sonë, ku do të përmbushim një nga zotimet tona, duke filluar me 5 vendimet e para për të cilat jemi zotuar para qytetarëve tonë, e vendimin për to e nisim pikërisht edhe me këtë mbledhjen e sotme. Pa humbur kohë, pra as një minutë, le të vazhdojmë me pikat e rendit të ditës dhe le të vazhdojmë me punët e mira. Ju prift e na prift e mbara të gjithëve bashkë. Pika e parë është shqyrtimi projekt ligjit numër 09/LV002 për ratifikimin e marrëveshjes ndërmjet Republikës Kosovës dhe Bashkimit Evropian
mbi aranxhimet për zbatimin e përkrahjes së Unionit për Kosovën në kuadër të instrumentit për reforma dhe rritje. Të nderuar kolegë, anëtar të qeverisë, qëllimi i kësaj marrëveshje është krijimi i bazës nevojshme ligjore që Kosova të përfitojë nga fondet e Bashkimit Evropian, pranë vlerë prej 882.6 milion euro, të cilat ofrohen brenda këtij instrumenti për reforma dhe rritje. Kemi nevojë për investime që janë të linjëzuara me sigurinë ekonomike të Bashkimit Evropian, si dhe për qasjen financim që përputhet me ambicien tonë për reforma, progresin demokratik dhe vlerat tona të përbashkëta. Andaj plani i rritjes së BE-s është përgjigja e duhur për të përshpejtuar reformat të cilat kemi nisur. Pasi që kemi aprovuar në qeveri agjendën e reformave, e cila është aprovuar nga Komisioni Evropian, tani po kryejmë edhe punën nevojshme ligjore për zbatimin e këtyre reformave. Pas nënshkrimit të marrëveshjes nga ana e Bashkimit Evropian dhe nga ana jonë, duhet të përfundojmë edhe procedurat për hyrjen e saj në fuqi. Andaj kërkoj nga ana juaj që të miratohet në mënyrë që sa më shpejt të procedohet për ratifikim në Kuvendin e Republikës së Kosovës. Mundësisht e urojmë qyrsat. A do fjalën dikush për diskutim? Nëse jo, atëherë i ftoj për miratim, kush është për? Faleminderit, kundër nuk ka, abstenim nuk ka, konstatojmë që miratohet. Pika e dytë është shqyrtimi i projektligjit numër 09/LV003 për ratifikimin e marrëveshjes së financimit për programin e parë për financimin e politikave zhvillimore, për efektivitetin fiskal, konkurrueshmërinë dhe rritjen e gjelbër ndërmjet Republikës së Kosovës dhe Asociacionit Ndërkombëtar për Zhvillim, që është pjesë e Bankës Botërore. Pas aprovimit në qeveri, projektligji procedohet për ratifikim Kuvendit të Republikës së Kosovës. Për më shumë e ftoj ministrin e Financave, zotëri Mirotin, që ta merr fjalën. Faleminderit të nderuar kryeministër, të nderuar zëvendës kryeministra, të nderuar kolegë. Fillimisht dua t'ju uroj gjithëve pra mandatin e ri qeverisës, na prift të mbara, ashtu si edhe kryeministri. Qeveria e Kosovës e përfaqësuar nga Ministria e Financave në kuadër të angazhimit drejt financimit qëndrueshëm të shpenzimeve publike dhe zhvillimit bashkëpunimit financiar me institucionet ndërkombëtare financiare, kanë nënshkruar pra me 18 prill të vitit 2024 marrëveshjen e kredisë për programin e parë për financimin e politikave zhvillimore për efektivitetin fiskal, konkurrueshmërinë dhe rritjen e gjelbër. Ky ka qenë një program përmes të cilit pra Kosovës i sigurohet përkrahje buxhetore në vlerë prej 90.3 milion euro, dhe kjo vjen pasi që Kosova i ka përmbushur të gjitha pra objektivat dhe aktivitetet e dakorduara me Bankën Botërore për shiktu edhe reforma të ndryshme ligjore. Politika zhvillimore janë kryesisht pranë fond të ligjeve dhe akteve tjera administrative, të cilat kanë si synim të sigurojnë stabilitet afatgjat makroekonomik dhe fiskal dhe të promovojnë